Në kohën kur klasa politike shqiptare karakterizohet nga një klime tensionuar politike që vjen si rezultati mosarritjes së një konsensusi për reformën administrative territoriale midis opozitës dhe majorancës, bëri në Tiranë një prej zyrtarëve që është angazhuar drejt për së drejti me Shqipërinë nga Departamenti Amerikan i Shtetit Jonathan Moore. I shoqëruar nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Aleksander Arvizu, Jonathan Moore është takuar mëngjesin e sotëm në presidencë me kreun e Republikës Bujar Nishani. Vizita e personit të ngarkuar drejt për së drejti me Shqipërinë nga Departamenti Amerikan i Shtetit vjen në një kohë kur majoranca dhe opozita vazhdojnë të qëndrojnë larg tryezës së bashkëpunimit politik për të konkluduar më pas në një konferencë për media që sipas burimeve do të mbahet në rezidencën e ambasadës së SBA-s në vendin tonë. Pritet që në qendër të takimeve të jenë disa prej zhvillimeve më të nxehta politike në vend. Në prag të vizitës së të dërguarit të posaçëm të Dash, opozita është pozicionuar në një marrëdhënie të kushtozuar me parlamentin. Deri në këtë moment, ajo është vendosur për të mos marrë pjesë në një prej reformave më të rëndësishme në vend, reformën territoriale për të cilën është ngritur edhe një komision parlamentar, ndërkohë që ambasada amerikane vetëm pak ditë nga vizita e drejtorit për Europën Qendrore dhe Jugore në Dash, Jonathan Moore, ka theksuar rëndësinë që ka edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës realizimi reformës administrative e territoriale brenda këtij sesioni parlamentar. Vizita e drejtorit për Europën Qendrore dhe Jugore në Dash, Jonathan Moore në Shqipëri, vjen edhe në prag të ndërrimit të ambasadorëve amerikan. Pritet edhe ardhja në Shqipëri ambasadorit të ri, Donald Lu, pas përfundimit të mandatit të ambasadorit Aleksander Arvizu.